Drejtoria Rajonale Ujitje Kullimit ka filluar punën për pastrimin e përroit të Voskopit, i cili derdhet në lumin Dunavec. Një kërkesë kjo e bashkisë Korç, pasi për arsye të gjërësisë që ka ky përrua, nuk mund të pastrohet nga ekskavatorët e bashkisë. Kontaktuar Gentian Aliçkolli, drejtori i Drejtorisë Rajonale të Ujitje Kullimit, shprehet se te ky përrua do të punohet për rreth 2 javë dhe do të pastrohet mbi 50% e gjatësisë së tij. Ndërkohë që e njëjta ndërhyrje është kryer edhe tek përroi i Dërsnikut. Sipas Aliçkollit, të gjitha këto ndërhyrje janë kryer në kuadrin e emergjencave të shkaktuara nga rreshtit e dendura të shiut, të cilat kanë krijuar në përgryk derdhjet e përrimve grumbullime të inerteve. Një vit më parë është punuar për ndërtimin e argjinaturave në grykderdhjen e përrojit të Voskopit, i cili her pas here sillte edhe përmbytjen e tokave bujqësore, duke u kthyer në një problem për fermerët e zonës, por pavarësisht prurjeve të shumta, argjinaturat funksionojnë normalisht, pra nuk janë dëmtuar. Me përfundimin e pastrimit të përrojit të Voskopit, po në kuadrin e emergjencave do të punohet në fushën e maliqit.